Mirëdita dhe mirë se ju gjej, ushtria e gazetarëve të programit Si në Familje, e drejtuar nga unë, vjen si çdo ditë tek ju nga ora 11 deri në orën 13 për të sjellë një sër shërbimesh të gjithë të orientuar për të lehtësuar jetën tuaj në familje. Ne sot do ta nisim ditën duke folur për produktin që është një herësh aleat i shëndetit tonë dhe aleat i tokës dhe i terrenit. Po flas për kërpudhën. E them këtë sepse ndërkohë që është një produkt i tokës shumë i ushqyeshëm për organizmin ton, është në të njëjtën kohë edhe një ndihmës shumë e madhe që të bëj bonifikimin dhe drenazhimin e tokës dhe të përthidh gjithë ato pesticidet të nevojshme për terrene të ndryshme ku rriten dhe kultivohen produkte të ndryshme të tokës. Ne do të ndjekim një material që bën një përmbledhje të historikut të kërpudhës, është shumë e përdorur në të gjithë botën dhe më pas do të kthehemi dhe Moza do të na gatuaj gjëra shumë të shijshme me kërpudhat. Funksionet e ndryshme që kërpudhat kryejnë sipër natyrën apo tryezat tona kanë bërë që vit pas viti të zhvillohen studime të ndryshme që zbulojnë më shumë për to. Shumë kërpudha rriten në drejtim të dritës duke përcjell diellin me 90% dhe 90% e tyre përbohet nga uji. Një kërpudhë e vogël nëpër masa ka në përgjithësi më shumë kalium se sa një banane. Në përbërjen e kërpudhave ka zero kolesterol dhe yndyrna e një nivel shumë të ulët karbohidratesh. Ato përmbajnë enzima të veçanta që nxisin tretjen dhe thithjen më të mirë të lëndëve ushqyese. Kërpudhat janë të dobishme jo vetëm si ushqim dhe medikamente, por përdoren edhe për të absorbuar dhe tretur substanca të rrezikshme si vaj, pesticidet apo mbeturinat industriale në vendet ku ato kërcënojnë mjedisin. Interesante janë mënyrat me të cilat vende të ndryshme i kanë cilësuar kërpudhat në vite. Faraonët i çmonin kërpudhat si subjekte delikate, ndërsa grekët besonin se kërpudhat i jepnin forcë për luftëtarët në betejë. Romakët i konsideronin ato si një dhurat nga Perëndia dhe i shërbenin në raste festash, ndërsa kinezët i vlerësonin si një ushqim i shëndetshëm. Kërpudhat, e veçanërisht një lloj i tyre i quajtur portabella, janë përdorur shpesh në vend të mishit. Tharja kërpudhave është mënyra më e vjetër dhe më e përdorur për t'i ruajtur ato, por me kalimin e kohës janë konservuar edhe si turshi ose të ngrira. Vjelja e kërpudhave të egra mund të jetë një hobi i rrezikshëm. Shumë kërpudha të egra duken të ngjashme me ato të ngrënshme, por në të vërtetë janë helmuese. Kërpudhat janë të rëndësishme për natyrën pasi ato kthejnë lëndët e vdekura në forma që mund t'i përdorin qenjet e gjalla. E ky proces quhet riciklim i natyrës. Ja, ku jemi në studio me Mozën, mirëserdhe, kënaqësi. Mirë të gjitha. Më je veshur si kërpudhë dhe unë vdes kur ti kombinon këto. Çfarë lloj kërpudhë është kjo që ke veshur ti? Se këtu kemi zgjedhur shampinjonët dhe domethënë ishte shumë e vështirë në fakt se mund të zgjidhnim mes një njësër varietetesh. Unë jam vesh pikrisht si kjo kërpudhë. Ti vjen pak si kjo. Si portobello më shumë, po. E, vërtet, portobello është ajo që është pak më e gjerë, po me kështu lloj kullash. Ajo është shumë e shishme, ajo është si mish. Po, është për këtë periudhë portobello? Dëgjoj, por faktikisht këto kërpudha kultivohen të gjitha, sepse nuk janë të egra. Kërpudha e egra është komplet tjetër story. Cila është e preferuara jote mes atyre varieteteve që patë gjenë në tregun shqiptar? Marto shintakit i gjen, janë kështu si këto. I gjen. Janë ato si të gjata? Po, janë kështu si të rrëmujë. Edhe portobellon. Po ato që kultivojmë në veri të Shqipërisë? Të egrat. Që kanë një famë ndërkombëtare. Që kushe disa të shtrenjta janë. Që kanë një aromë të jashtëzakonshme. Po, janë, e kanë, është komplet gjë tjetër, aroma kërpudhës së egrë është komplet ndryshe. Fungi porcini, thonë italisht, kërpudha, nuk e di porcini, nuk e di se si përkthehet në Shqip. Porcini, kërpudhat e vogla, janë ato, nuk e di. Po që kanë një aromë të mirë. Ne në Shqipi kemi gjithave kërpudha, edhe e kena mbledh menjen me përkthimin. Po. Atëherë, unë sot do bëjmë ca kërpudha të mbushura, me djath dhije, do jedhim ca boronicë të tharë në jarë, pak mjaltë, do bëjmë një përzire, pak rozmarin, do jedhun. Dhe do bëjmë dhe kërpudha në tigan, me qepë, me hudra, me një erës që quhet sumak. Okej, ato në... Dhe do bëjmë që kinoa për ta shëqëruar. Që ta bëj vaktin e plotë. Ta bëj vaktin e plotë. Kërpudhë me kinoa. Do t'i kalojmë në furë kërpudhat e mbushura? Do t'i kalojmë në furë, t'lutem poma ndezë furën të 200 gradë, do për shumë mirë. Dakord. Tërë fillojmë me këto që do mbushim ne? Yes. Yes. Majmë qatë bukra të mdaja. Tu
më mungon. Jo, iqe tavën, lëre, iqe. Jo, desha të vë këtë. Kjo nuk na do. Jo, iqe, sër të vë direkt tavën, kështu. Okej. Okay. Iqe, nuk ka. Atëre këto kërpudat në fakt që ne i lam që par. Mhm. Unë do i qëroj pak, do i heq këtë gjën. Okej. Okay. Bishti. Të cilin ti nuk e hedh ama. Jo, bishti nuk e hedh, do e përdor. Do e përdor kur të bëj kërpudhat e tjera, mund ta përdorosh për supë. Për makarona. Makarona me kërpudha, edhe këto i grin. Unë ndonjëherë në fakt, po sot nuk kam zgjedhur metodë dhe i mbush me këto bishtat. I pres të vogla të vogla, i mbush. E kam si kollaj. Okej. Okay. Por i mbush gjatë dimrit sepse i vëte i hiri i zjarrit kur është Dezo Rogjaku që ka ka mbaruar punë, çka të flejm gjumë, te iri mbështjell me një letër alumini, mbush me këtë bishtin, i edh pak kripiper dhe i mbështjell i la aty dhe të nesër në mëngjes janë gati për të bërë omletën. Janë shumë të mira, janë shumë të mira. Nga si të ka ardhur kjo ide? Ma kanë mësuar, ma kanë treguar, nuk okay. është nuk e shpika unë. Sa kërpudha dëshironi t'ju mbushim? Po, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 kërpudha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14. Po na numërojnë. Atëherë i qëroj pak këto, unë ja hap. I qëroj pak kërpudhën brenda. Sa e quhet? Qëroj unë. Jo, është e mirë, nuk pra, është. Kjo, po. Unë di që kjo pjesa e brëndshme... Hë, po unë s'po e ishtë të brëndshme, po e gjithëm të pjesën që është si e mbirë këtu si. Ah, okej. Okay. Tani ti do mësosh apo jo? Po pra. Po mirë, dhe shumë pytje tani këshumë o zbë. Dhe jo. Ja eqim pra, ja eqim. E kuptova, marri, e marri. Jo, jo, ja eqim pra, ja eqim të. Okej. Okay. Se je pshjet tjetë. Jo, nuk të dëgjova sot. Nga vinte kjo kërpudha se e thet. Shiko. Po shija me vëmendje nga vjen kërpudha. Me që ty nuk të pëlqeu që un sjell gjithmonë histori dhe ngjarje që e përjashtoj Shqipërinë, Shqipërinë, atëherë un sot nuk e thash, por lexova një legjendë që sipas së cilës emri i Mikenës, i qytetit antik grek, vjen pikërisht nga një udhtim i Perseut, i cili ishte shumë i etur dhe në një moment të caktuar në mes të pyllit gjen një kërpudh edhe i heq këtë bishtin edhe e mbush me ujë. Dhe ajo e shpëtoi në rrugtimin e tij për aty ku ishte nisur. Tani do thuash ti si ja bëri, çfarë lloj kërpudhe pas ka qenë ajo që ka mbajtur kaq shumë ujë. Nuk ka rëndësi. Rëndësishme është se ai vendosi që të ngrejë një qytet të tërë dhe t'i japi emrin kërpudh. Ah, e quaj si kërpudh shqip? Mikene quhet tani në në çfarë gjuhë ishte kjo? Në të atëhershmen. Aha. Kam përshtypjen është edhe ai që ne kemi si emër njeriu që përdorim Migena. Megjithatë, nuk dua të bëj kështu aludime. Po ky vaj na paska baruar ne. Oh, po si do ja bëjmë tani? Po kemi mirë. Vaj sa duash. Pashi njëra aty në raftin te Uta. Patjetër. Unë atë po shkoj të letrën, po. Pa e kuptuar të bën ca të prera, kjo letra e aluminit. E di, e di. Që duhet vrasësh mendjen gjithë ditën, pastaj të kuptosh ku e bëre. Ku e preve? Se për momentin nuk e kupton. Ku e preve dorën? Ky vaj yll me bisht, tani i lye edhe këto kërpudhat i vajis pak, po do lye duart e mia. Që pastaj të bëjmë gati. Shiko, që nëse e lëm, ta lëm ashtu siç duhet. Po pa. Ose heqim fare. Jo, nuk do heqim se do na duhet vaj gjithkohon. Do na duhet. E lash siç duhet. Mund të kishe lëm pak më mirë, po. Të gjithë e dinë që ne vajnë e marim nga kompania të Uta. Po, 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 ne kemi një vaj ekstravergjine. E, pra. Kupton? Që që nuk na e mbulon asgjë vajnë, ja. E se? U vajisë mirë e mirë na? Po, po, po. Ti vajisë dhe në që kërpudat këtu? Brënda, edhe kërpudha thit vaj. Tani unë do të të pyes nëse ke shkuar ndonjëherë për kërpudha. Unë me thënë të drejtën, në Ukrainë, gjithmonë, në Arkov, është një qytet në gjithë me Rusinë, aty ku është piku i luftës tani, një shumë keq për ato shoqet e mia atje, është një vend që bëhen kërpudhat edhe
do të ndalin gra, jo mos e fut në furrë, mund ta vëmë atje, po do përgatisa të mbushin kështu që lëre. Dhe dalin ato gratë, mbledhin kërpudha edhe i shesin në rrugë dhe shumë e bukur në fakt. Si shesin për shembull lajthi ose po diun shesin kërpudha me kova dhe unë atje afër një mikeshës time kishte lëndina kërpudha dhe i mblodhën vet. Dhe unë gjithmonë një tas kur shkoja andej porosis kërpudha, gjë e parë kërpudha ato të thara në fakt. Dhe prandaj them që është shija komplet ndryshe. Omoza sepse në të njëjtën kohë kërpudhat mund të rezultojnë edhe shumë të rrezikshme nëse nuk je njohës i mirë. Madje ka pasur raste që të njohësit më të mirë të kërpudhave mund të jenë gënjur edhe kërpudhat të elmojnë. Domethënë të me pasoj vdekje. Të elmojnë? Si e dallon ti për shembull? I nje? Jo, nuk i njoh kërpudhat, nuk i njoh kërpudhat. Kështu që duhet të shkosh gjithmonë diku tek një person besuar. Aty që dihet që janë kërpudhat mira, sepse ata vetë i njohin. Unë biles të nga, kur dal nga parku, janë ca gra dhe bura që mbledhin kërpudha dhe i din, rreth kësaj peme, thot a i haua, ku dhe është ajo kërpudha, e i mbledhin, të muskeni frikë. Se dhe ato hanë? Po, ato që i mbledhin, din, po, po. Wow. Nuk e, ato i mbledhin. Unë nuk do guxoj, por do e bëjnë dhe jetë pak baronicë të tharë. Djatë dhije është kërë, dhe i mbush me djatë. Baronicë të tharë, qarkullje. Dhe ca arra. Këtë ja kështuar nga xhepi, jam e sigur. Po jam edhe nga xhepi i përpështohet. Ara është diçka që futet gjithandej. Ara është pra. Ka një përdorim aq të gjerë në gatim sa që... Dhe ne kemi një fat shumë të madh, sepse duke pasur kompaninë Krik Krak, nuk e kursejm arën dhe fare, frutin e fat, pak përgjithsi në fakt, të fshia duar, në gatim ja të japë. Edhe kështu. Të marrë një thik të madhe. Se do dhe pak u dhe kjo. Ta, përnëm dhe rritë. Po, ashtu se kur se ka kërpudha fatale, ose letemi vdekje për ursa, nëse nuk i njeh mirë, ekziston pastaj një varietet kërpudhe që është që quhet kërpudha e jetëgjatësisë, ose përjetësisë. Edhe kush është kjo? Është ndodhet në Kinë, rritet në Kinë, po... Unë në fakt s'po s'pëm bëjmë më ndë emrin, po me kapsula unë marë ca kërpudha e pasere, të këto që shesin bimjekësore, do me thënë. Po thua pilula? Pilula, okay. Me pilula. Pa kudër. Dhe edhe në këtu dhe jetë pak rozmarin të freskët. Dhe i shkon shumë rozmarina. Dhe pavez. Pavez është kjo, po prapë nuk është vegane. Së është djathi në mes. Së është djathi, nuk është djathi për mua vis, për sëri. Po ne mund bëjmë dhe vegane, në qëllëse ti dëshiron të provosh një shije vegane. Kam përshtypjen që ky... Jo, mund duke sigurisht e duke vluar për... Jo, dhe e bëj pasaj për kinoa në ujnë. Dhe e ndezë më vonë, dhe e shtoja të... temperaturën e sobës. Atëre le të marim të trazojmë të edhe pak mjaltë të edhe në këtu. A, është mjaltë pra që bën lidhjen, se isha duke vrarë mëndjen si... Se si do bëhet lidhja. Si do bëhet lidhja që ja, të vje gjitha si pas. Po, si pas do vje ajo, mëse vritë mëndjen. A ishe dhe këtë shkëmbin e djathit që më përbërë. Ishe se nuk e dua më, i vartë sa do mbushin, por... E di si do ta ekzekutoja unë këtë djathin tani. Ha, dhe hajë djath. Si kur të mos ishim në ekran. Në emision. Doam pak krip. Si është djathi ma shqip? Qik është me krip apo pak krip? Djathi. Se dhja do të të nevoj. Djathi A ka krip? Do me të ndom duan mua krip? Ka, ka. Kam jaftë shumë, pa. Atër unë përjetë vetëm shumë pak krip kërpudës brënda. Sepse zakonisht kërpudha delë shu si pak krip fare. Po e shihoja më shumë se qdu. Edhe piperin. Që shumë nuk na e pëlqenë. E, por? Por, ne do jedi për ne do t'i jedi. Do. Se ne ngordhim për piper. Ateron me këto do mbush kërpudha tona. Dhjetë deshe, dhjetë kërpudha deshe. Po dhjetë tani. Jo mirë. Të paktën nga një për se cilin. Në fakt, nuk kam bërë shumë brumë për 10. Po s'ka gjë, sa të dalë atëre?
Por ne mund të përdorim disa gjëra të tjera ose... më të shpejta, më të qastit. Të tipit? Të tipit. Teteuta Kompani, ka aty ndonjë produkt që ne mund mbushim kërpudhën? Të gjejmë. Po ti mua më thua. Kem, po do të them, do të lexoj të gjitha produktet e kompanisë. Atëherë, hajde ta bëjmë kështu. Unë jam dhe pas... Ti lexo, unë... Si thuaj, unë të them çfarë do. Atëherë, këtu kemi një pate tip kështu, ulliri dhe bajamesh. Po, nëma, sile. E gjitha që më të parë? Po, me, sile. Tjetër, kemi kështu një lloj tjetër brumi me ricotta, që është një variant gjize. Po. Tartuf dhe piper të zi. O, me tartuf. Hajde, sile dhe atë edhe ta mbyllim këtë histori këtu. Po. Kështu që një dy do t'i ngjyem me këtë. I ngjyem një dy me atë, ndryshojmë shije. Dhe do ishin fantastike dhe për ata për shembull që nuk duan të konsumojnë djathën si çerti vet. Ajo, po kjo është, ajo ka ricotta. Ço do të thon ricotta? Di që ti? Ricotta është ajo si nën produkti i qumshit, yeah. Sesi. Është një variant gjize e madhe luka, ha. U bëra taf maqare, mora lukë të madhe djathit për këtë gjën. Me ullin edhe me bajame, që do jetë një specialitet më vete. Të dyja janë për mua. Okej. Me qënë se moza nuk konsumon produkte shtazore, po? Si djathi, ja, atëherë me dojë të... Këtë. Po, kemi dhe këtë? Po, pripraj të dy tjera të gjën tjetër. Një. A, dy. A, bravo. Po. E numuruam. Po, po, kjo që ishte kjo thëti? Ricotta. Ajo ishte ricotta, tartuf dhe piper i zi. Shumë mirë. Ka një aromë shumë të mirë, në fakt. Ne shpresojmë do dalin të mira. Kërpudhat mbushen në fakt. Tash mund kesh fantazitë të tua në kërpudhun, prandaj fusa arra sepse është diçka që ja duro, duro. Pak. Jo, më nuk duroj dos. Duro pak, ti jeni pak krunde. Krunde? Jo krunde, ç'e quhet kjo? Bukë thekur. Bukë thekur. Bukë thekur që të bëj atë pjesën e kapakut. Atë kapakun. Po i vëm kapakun. I vëm një kapak. Ti djathit. Më dha një etje këtë jathe. Tje dhe pak vaj liri, në sipër. U është në regull. Sa do qëndrojnë në furë këto, më dha? Tore 10-12 minuta duan. 10-12 minuta, kështu që unë për... Bëm fiks ti. Po, gjithmonë doja edhe është një sy, sepse... Varet se këto furat i kemi shumë të mira, ne këtu edhe na e kalojnë, na e djegin. Pa që ka 10-12 minuta, e ka. Ta marrë të, ta marrë dhe ta husësh në furë. Atëre, kërpudha të mbushura në mënyra të ndryshme nga moza. Ta. Po i fusim në furë dhe në pas 10 minutash do të shohim rezultatin final që do të na japin. Atëre, unë po bëj pak kinoa për të shoqëruar këtë gatimin tjetër me kërpudh. Pra pletër unë. Po shumë mirë, shumë mirë. Unë e du qesë më në këtu. Shto dhe? Gatë sim kinoa, ndërko. Fakt në duhet ndes dhe një vatër zjarri për... Ndizi, vëriz plakën. Ndesin të gjitha. Bëjt shtë kesh. Shto dhe? Shto të duhet. Alon të këtu. Kinoa ne kemi larë, kemi shplarë oh. Për para. Mora këtë tre ngjyrshën se mu dukë si... Për bukuri. Për bukuri, që të kombinoj dhe me kërpudhën. E kemi thënë që e lajmë që kinoa në gjithë më për para. Ashtu. Tani të lëtë të ka vërdis pak unë, kurse ujë ndërko poezije atje. Marim kërpudha tjera. Atëre. Sa do përdorim nga këto moza? Atëre sa të duash, 4-5. Do t'i shkullim këmba. Do i qërojnë, që të me pak vaj në ullirit. Ja, urdhëra. Të vënd që kinoa nun... Në Terezi. Në Terezi. Ta Terezitësh. Ta Terezit kinoa. Të vaj ndoj përdor prapë, kështu që të lutem mos ma ish. Nga vëmëndja. Atëre kërpudha, të kam suar njerën që qërojnë. Po, unë di t'i qërojë, së është të zdi. Dhe qërojë, po mos ma i gjbishtin. A, okej. E bëndot. Do, për të përvojë.
sa të Terezis kinoan. Zbaljando sin para, thonë në italianën. Duke bërë gabime, ti mund të mësosh. Në gabimi madhaj që do bësh. Jedhim një kubet vegetale dhe kësaj. Italianët, zviceranët dhe austriakët janë ndër konsumatorët më të zjarët të kërpudhës. Në të gjithë botën është fjala, jo thjesht. Atëherë një me dy është kinoa. Odha një tasë edhe kjo garushdja përmban një gjysëm tasi. Shiko sa mirë. Dhe me thënë një kërpudhë një orë. Kemi kohë të bukur e bërë. Si e qërova pa. Po kemi kohë sa të duash. Mirë, ti qëro kërpudhat unë merë me qepën. Atëherë, tani për çfarë po qëroj unë të sarova? Për të bërë atë gatimin tjetër me kërpudhë. Po. Atëherë qepën, këtë Julienin e ke qefti shumë. Po, Julien. Ne vetëm të gjejmë në Julien që të vit na i trazoj tani këto gjëra. Do ta presim alla Juliet. Alla Julienin. Nuk e kam kuptuar kurrë pse i thon ashtu. Pse di. Është gjithmonë në frëngjisht dhe të gjitha, ja. Po, terminologjia e kuzhinës vjen nga frëngjishtja. Si duket ato kanë qenë ata shpiksit e teknikave. Dhe nuk e thash unë këtë, e the vetë, se pastaj thua pse... Nuk se e the, ma e një tiga. Se nuk kanë qenë shqiptarët. Ja, ja. As dhe të kërpudha, do më thënë, shqiptarët nuk them që se kanë pasurë, se në pyë e kemi patur plotë. Po pra. Por nuk e di, do më thënë nuk japë në jau atribut shqiptarëve për kërpudhën. Atëre prap vaj, në tigan. Okej. Dy. U bën dy. Po. Po bishtim se nuk dojë që t'ja ishë shmoza? Se duhet t'a përdor. Okej. Të tërin. Atëre qep hudra do edhun këtu, dhe kjo gatimi jon. Falë, po kum vajti njërën? Ajo, ajo. Kjo dhe në aty bukur bukur. Po ti merë një tas tjetër. Do një tas tjetër, po, ndihmoj unë. I bie shkurt, se ditë. Jam se lan tasat në fund. Ja. Nuk do të bësh punë, të shoh unë. Paska, shiko, sa po kuptova që nuk varet nga unë shpecia e të qëruarit, por varet nga kërpudha. Lloji kërpudhës. Ka disa që janë vërtet shumë të mbyllura dhe këtu shumë të bashkuara tek këmbëza, edhe është më vështirë për t'i qëruar, siç ishte kjo e para. Kurse kjo tjetra është më e lirshme. Mëson gjëra kur punon? Do thoni ju sikur zbulove. Ja, kjo për shembull është e vështirë, kështu që unë do marr këtë tjetrën. Atëre, këto Julienin këtu në qepën. Edhe udhrat i bëjmë Julien, përndaj tash, vetëm Julieta në mungon që të najtë razoj. Unë u hutova fare, moza, se po shihja... Të hutoj kërpudha. Varietet e kërpudha është në të gjithë botën, dhe pash një fotografi fantastike, shumë të bukur, të një kërpudhe që rritej diku në kopshtet e Brazilit, ose edhe në Japoni, dhe ishte fosforeshente. Oh. Dhe kishim fotografuar në një natë të errët. Ajo ishte jeshile dhe bënte një dritë të jashtëzakonshme, shumë e bukur. Është ai filmi me ato, është ai filmi me Avatarin. E po, fiks. Ha, tani e kujtoj emrin, është Vagandra. Ajo që Vagandra është ai kërpudha po. Po është e pasur me minerale. Është, do të thënë, proteina. Ka kundra kancereve, do të thënë kaca, kështu vetira antikancerogjene, ku dëgjon. Mendoj që marrë më rregullisht. Do bëhemi të përjetshëm dikur. Jo, asnjëherë, po. Un kam parimin që ai sa të rroj, sa po të rrosh. Të rrojm mirë, domethënë. Edhe pa sëmundje. Nuk ka pse, sepse ne nuk e dim. E vërtet. Po mos sa do bëjmë tham? Po ball, ha? E po e bëj një pra, se mora. Mirë, bëj një për hatër. Për hatrin tënd. Ti në ke vën kote e soba. Po, po. Po, ja, tani do ta kontrolloj. Sa po të përfundoj këtë qërimin e fundit,
qytimin e kërpudhës së fundit. Do kontrolloj se mos na janë pjekur ato të furrës. Jo, ja, nëse s'ka kalu koha. Okej. Okay. Oca ire. Aromë fantastike. Era parfum udre dhe qep. Dhe kërpudhat shkojnë shumë edhe me tartufin, no? Ata të brënda. A, prandaj, mu kujtua, se më erdhi aroma këtyre. Shiko, unë mendoj që... Sa e mirë. Po, ti mendon që duhet ta nxjerrësh atë. Duhet ta nxjerrim. Dhe pritë të ndihmoj me diçka për edhe të bënë. Edhe pse... Në fakt, nuk është se duan shumë kohë. Po, pra. Pjekje, po 10-12 minuta. Me furën të ndë, me furën tonë, 5. 5 minuta, a? Ja, mi. Shiko, e vëktutja, po nuk është... E sa të mira. Mirë, mi se mbanin dhe pak ata nuk është. Do t'i lëdhe pak? Jo, jo, le, po mbajnë. Mbajnë që do të... Mbanin zjarë, do më nuk do t'i gjeshin. Që nuk përvëllohet. Se u trëmë, ba thash, po t'i gjeshin, jo, mi ti. Janë shumë të mira. Yll. Shiko... Le të ftofen pak që t'i vëm në pjatë. Okej, okay, mirë. Unë u trëmba pak. E pe? Po t'i asnjë, mos u trëmë se ne kemi aj shumë kërpu dhe anë ka sjell Joena. Super përket Joena në fakt kohë. Arrova ta falenderoj, sepse... Mos u trëmë fare. Është pazari i ditës sonë. Ai aty në vend se vetëm. Që bëjmë gjithmonë tek supermarket Joena. Okej. Okay. Atëherë kavërdisim çik çepën, se kjo do një kavërdisje. Pa ngrej pak. Shumë pak krip që mos më karamelizohet qepa. Ja e para prakisht. Isha nuk është sheqer. Kërputat hajnë të gjalla, moza? Mund të marinohen, ja. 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 Mund të marinohen, po kërputat nuk do shumë kohë skuqe. Shumë pak. Po që mund t'i marinosh dhe t'i ashtë të gjalla, po t'i presësh hollow. Dhe mund t'i lësh të marinim. Me vaj, ulliri dhe limon? Me vaj, limon, krip. Okej. Pak piper. Në skuqet që kjo qepa. Shkon shumë kërpudha me qepën. Sa të mirë, këto dyja të mija të? Këto të dyja dhe këto të dyja. Jo, të unë kam dyja, këto me jo. Djath. Ti ke vetëm këto? Të me thënë unë. Unë dhe skuadra ime. Unë tash vetëm ato dy kërkova. Ti këto me kërpudha me kështu, tartuf. Me ullin dhe me, jo, ata janë me ullin dhe me bajame. Bajame. Këto të tjera të ishën me tartuf bajame, edhe... Ricotta. Ricotta, tërë. Për i hedhën kërpudhat. Shumë pas kemi bërë. Po mos i bëjtë gjitha. Ja, nuk dhe i bëjtë se gjitha. Se do të kërkoj edhe shumë kohë për të... Do bëj një pjesë dhe i gatuaj me vanë. Ose do t'i lë ty të bësh pjesën e dytë. Me kërkesa nga publiku bëjtë gjitha. Kërkesa publiku janë për gjitha, po më bëjmë prapë. Po duhet të përdorë dyherë tiganin. Dhe duhet një tigan me i madhë. Nuk e menduam. Po sa to... Flashken. Flashken ato, gjithë si. Po. Kjo, kinoa jon, them që e do dhe pak uj, kote lash garushte. Zjen, kjo ishte këtu, kinoa, zjen, këtu, se i gjenë do ka pak e këtu. Pa, po, zi e në finalë. Qfar arome, kërpudat me qep? Pa. Hudra oda aty të moza? Hudra oda. E pra? I brazhulien. Edhe hudrat. Edhe hudrat. Ja, të regojnë i copu më të ty. Jo, mua, me jo, vjen aroma. Aroma është... Edhe prendaj pyeta, se ndërko nuk e kisha mundin që pare si isha shumë e fokusuar të këtë... Këtë në fakt, kjo legatimi... Shërimi. Në fakt, po tani ju thoni mos e përsërit, unë e kam provu në Palestinë. Ato më përdori qep, udhra, edhe kërpudha për veganët, ose fileto pule për mishë ngrënësit, okay. Dhe i edhin këtë erëzën që quhet sumak. Si, si? Sumak. Mund t'a provosh, është si limon. Kjo vjen, do të në kure blenë në tregë, është si piperi kuq, po kjo është si blua. Është ka shirë limoni. Të parët, të aftët, është shumë e mirë. Dhe ato e quajnë atë gatimin që bëjnë, me pulë kërësisht, e quajnë musakan. Ua, ta. Musakan.
shqyquat. Po, e ka nga bim, pra, se duhet a thonë Musaka. Musaka është një gjatim grek. Nuk quhet Musaka. Musakan. Dhe që, po kjo erza që më që provova... Është shumë e lezetshme, shumë e mirë. Nga vilet, është bim, është si, farë. Po si shkure. Si shkure. Si që janë të shkuret e mareve, këshu ka një unë, edhe në Itali duhet ketë. Edhe në Itali e përdorin. Me këtë emër, unë nuk e kam dëgjuar, po me siguri në një po, form tjetër ndoshta. Dhe ti e gjenë në Shqipëri? Unë e kam blerë në Shqipëri, në fakt. Pa. Në një dyqan në erëzash. Ideja është, nëse sugjerojmë, të rishikuesit që në ndjekin... Jo, shumë i përdoshëm, shumë i mirë. Mund të gjenë letësisht. Ose ta zvëndsojnë? Jo, ajo mund të zvëndsojt me... Limontos. E njësi limontos, ja, ja. Me lëku limoni okay. Të grirë, me lëng limoni, të më dhëni përzirë okay. Mirë këto edhe mund të ajedhësh, sepse atë të jepë, të më dhëni dene athët. Bukur. Kështu që mund të zëvëncohet me limon, mund të shtrytësh një limon aty sipër edhe ja. Në regu. Unë ndërkohë ti zbukuroj ato kërpudhat, sa të naskuqet, ti vëmë në pjatë në ato. Unë desha ti vija, po thash dhe më thotë mos as duron. A do t'i vësh ti? Ti vësh bukur. Ja, por njërë të shofim. Po unë më duhet të marrë një instrument të komodita home. Merë një instrument komodita home. Të merja këtë për shëmbu. A, që ti vësh bukur bukur, bravo. Dhe tani. Atërve nga të treja loje, them unë. Që kemi, të vëthën, një, dy, tre, një, dy, tre. Ta, am le ta bëj vetë? A, mirë. e kuptoni, duhet më kuptoni. Ta. Më thot bëje dhe pas tes me le ta bëj. Ta, ke drejt. Ti jap shumë të drejt. Po ti jap të drejt, ta. Shiko tani. Po nga që je një, pas dy, sigurt, edhe them kjo do gaboj. Po punë madha. Ëh, prandaj. Këto janë ato tinë për mbyllsi. Po kështu është. Ue. Në rregull je ti. Ndërkohë duhet presa të kinoan. Sa më gatuet. Tani, ky është kompozimi im. Nëse nuk të pëlqen, mund të ndryshosh. Këtë si formë piramide, a? se kishim vetëm dy nga këto dhe dy nga këto, kështu që... Shumë bukur e ke kompozuar. Më pëlqen. Ishim ne këto gjëra që ky kompozimi jot të duket mirë. A, ashtu dhe? Atër është ky momenti që unë jetë sumakun këtu. Mm-hmm. Dhe këto kuptohet do ndëshë ngjyrën, do bëjmë pak si më të erëta. Okej. Okay. Po, është e ndjenë që arome ka? Po, po. Jam kuriozë, që farë shie do t'i api të gjithës? Shien e ka fantastike, se tash zëvëndëson limonin ajo. Mm-hmm. Të po i vendosim këtu. Shumë e bukur. Ha? Mrekulli, që aftet. Do me thënë, e gjithë receta kuptohet ka shien e mosës, por figura ka vullën dhe firmën time. Kjo kinoa me ngjyra do pako, me merë pako. Edhe ajo shko ka me kërpudhat, si, po pra. Si luk. E, luk, po. Si luk. E lukun e ka të bukur. Kjo do pako dhe dashka me shumë uj. Gjithmonë kinoa me ngjyra pak. Bon një mal me lukë tu, ja dhe pak. Mos më mërzit, Blerina. Unë fare. Unë tem që kërpudat ne i kemi gati, sepse ato s'kan shumë nevoj për një skuqje. Atere, i heqim kërpudat dhe fillojmë do shta ti... Të ndërtem pjatën, po... Ti vendosim në pjatë. E pres pak kinoan, edhe pak. Një pak majdanos të mirë, ti bëjtë ca në fund. Një tufë me majdanos. A, bravo. Ja, ku e ke. Dhe do të të heqë këto. I që ato. A jo këtë mos e do për të jo, zbukuruar? Jo, nuk e duam, jo. Në qëpëse, po, mund zbukurojmë pjatën që kompozove ti, për shëmbull. Ha, ha, je, yeah, hajde. Më shosë, nuk e ke parë të përfunduar. Jo, se kam parë.
Shtë sikur ka rën nga qielli. Po. Sikur ka rën një shirë rozmarine. Se jo? Në pjatën tuaj. Në përgjithsi, në fakt. Do të ngulur atë. Jo, me, nuk ka problem. Kocë, është e pra provë. Nuk, ja. Dhe me bërë shumë bukur. Okej, okay, mund... Vështë që e ka dhe atë prekin e gjelë bërë jeshile, kështu që... Atëherë dhe kërpullat i kemi gati. Dakord. To doja gatuaj më vonë. Më vonë. Dakord? Dakord. Shtu dhe. Ma e mi pjatë në aty. Të komodita home gjithmonë. Je. Yeah. Shumë mirë. Do atë instrumentin që përdora unë pak më parë? Ja, onë një instrument tjetër këtë, për kinoan, jo, se onë do bëj një shtratë kinoa, dhe pasaj do e bëj kërpudat. Po me lugë, kinoan, me lugë. Ja me këtë lugën që e kam. Po ndaj për pres. Po da jam do përvelojemi pra, se kinoa është shumë sa po e bërë. Në gjamë, si kur po bëjmë shkencë. Po bëjmë shkencë, shkencë, se. Po bëjmë një gjithë të jashtëzakonshme. Tu ti, po bëjmë... Shkencë nuk është jo, kjo është lugën, art. Jo, për lugën. Kjo është art edhe është art i bukur. Do të ndaj i bëj një shtrat kinoa. Do vë dhe kërpudha të sipër. Do të ndaj është një kombinim kërpudha me kinoa. Që... Fantastike. Kuptajt, nuk devë të gjitha këta. Do këta? Ja, me këtë skandja, s'po bëj shumë lukë. Hejnë piset, ja, lodhe, goca. Shkojnë në lukë, kanë mimetizohen, po, kanë gjyrat e njëra tjetërës. Po, do janë fakt kishin gjyrat ndryshme. Më të kishin bërë, po, skandja. Mua më pëlqenë, sepse konsistenca është ndryshme. Po, gjyrat është njëjtë. Po, gjyrat është uniform. Po. Bërë kombinim. Se më shumë të s'kemë që duhet. Mjafton, mjafton. Ja, një sekundë, thamë dhe edhe, unë dhe edhe pak sumak si për. Me zi po presë të aprovojë këtë gjënë me sumak. Po. Edhe dhe edhe këto fjetë e majdanozit. Ja, shef, kjo pas të e jep tjetër... Tjetër pamje. Performance. Marim edhe një qikletër që të fshim këto anë, që tjetë di që nuk i kam që. Farë. Pjatë të pastër. Kjo është pjata jone, thjesht, po është e shishme. Fantastike. Aromat këtu në kuzhinën tonë janë shumë ftuese, edhe është e vështirë të rezistosh, po ashtu si kurse është e vështirë çdo ditë nga gatimet që sjell Moza këtu në studion tonë, në këndin tonë të kuzhinës. Të lumshin duart, shumë faleminderit. Është një kënaqësi të gatuaj për special, do të thënë veçanërisht për ty. Faleminderit Moza. Kemi kërpudha të mbushura, ne kemi mbushur pjesërisht me djath, një pal të tjera me pate, ullinsh edhe bajame, edhe një tjetër ricotta. Me ricotta, po, një tjetër pate të gatshme, po. Por sigurisht që secili në shtëpi pastaj mund të gjej kombinimin e vet ideal të mbushjes së kërpudhave. Dhe pjata tjetër është kuskus me kërpudha. Jo kuskus, është kinoa. Kinoa, e ti e di që unë kinoa dhe kuskusin mund bëhet me kuskus, nuk është problem. Si pas. Po mund bëhet me kuskus. Po bëhet me kuskus. E po jam hoqë edhe një pesh tjetër, edhe pilaf. Me oriz të zi? Po dhe me oriz të zi. Po bëhet ajo shoqëruse, nuk është... Ashtu është, në fakt, secili nga ata që vendosin ta gatuajnë më pas mund ta bëj sipas shijes. Edhe një herë faleminderit të lumshën duar. Tani do të shohim një klip që në fakt flet për varietetet e kërpudhës. Ka kërpudha që shkojnë deri në 40 kg. Ka të tjera që rriten në gjatësi, ka të tjera që mbeten gjithë jetën të vogla. Janë vërtet të shumë llojshme varietetet e kërpudhave. Ndjekim klipin, rikthehemi me të tjera materiale.
Kërpudhat, ato që na trembin apo ato që shijojmë më së shumti, kërpudhat nuk janë bim as kafsh. Ato bëjnë pjesë në një familje të quajtur fungje. E roli i tyre kryesor në natyrë është ai i dekompozimit. Si organizma parazite, kërpudhat shumëzohen me spore dhe zakonisht zhvillohen në trupin e një bime ose ushqimi. Tal quhet trupi i kërpudhave. Nuk ka rrënjë, kërcel apo gjethe dhe përbëhet nga një sër strukturash fizore që quhen hife. Mënyra se si ushqehen kërpudhat është e veçantë, pasi me këtë proces ato arrin të marrin dhe japin njëkohësisht për natyrën. Micelit dhe hifet e kërpudhave ndihmojnë në thithjen e ujit dhe kriprave minerale. Këto të fundit ua japin likeneve në mënyrë që ato të prodhojnë ushqim dhe një pjesë të këtij ushqimi t'ia transmetojnë pikërisht kërpudhës. Tre janë mënyrat kryesore me të cilat jetojnë kërpudhat. Saprofite quhet mënyra ku ato ushqehen me mbetje të gjallësave të vdekura dhe i kthejnë ato në humus, në mënyrë parazitare të bimët dhe kafshët, duke u shkaktuar atyre sëmundje, e në mënyrë simbiotike, duke jetuar në bashkëshoqëri me algat për të formuar kështu likenet. Ka kërpudha që nuk mund t'i shohim me sy të lirë, të paktën jo pa shumë trajnime. Këto mund të jetojnë për shembull plotësisht në tokë ose si pjesë e likenit të ngjitur me shkëmbinj dhe dru. Le të vim te pjesa më e bukur, ajo ku kërpudhat mund të bëhen pjesë e recetave tona. Cilat janë disa nga kërpudhat e ngrënshme? Një nga kërpudhat më të famshme të ngrënshme është ajo që quhet boleta. Kërpudhat tuba, të cilat kanë sipërfaqe të rrëshqitshme. Ky lloj kërpudhave ka më shumë se 40 përfaqësues. Ajo rritet në Rusi, Australi, Afrikë, në vende me klim të butë, kryesisht në stinën e vjeshtës. Kërpudha aspen nga familja e boletës i referohet po ashtu kërpudhave të vjeshtës. Ajo ka një kapak të ndarë lehtësisht nga këmbët. Diametri i saj mund të jetë deri në 15 cm. Lëkura e saj është e kuqe, portokalli ose kafe, ndërsa era dhe shija jo shumë të theksuara. Butterlets janë shumë të popularizuara dhe të dashura në Rusi. Ato mund të njihen nga ngjyra e verdhë e këmbëve dhe kapaku është i mbuluar me një lëkurë ngjitëse kafe që mund të hiqet lehtësisht me thik. Ekziston një strukturë karakteristike e tyre me tuba nën kokë. Megjithse mund të mësojmë shumë mbi llojet e kërpudhave, këshilla më e mirë do të ishte që të merrni gjithmonë me vete një mbledhës kërpudhash me përvojë që të mbikëqyr procesin e mbledhjes së tyre për të mos rrezikuar helmimin.